Atëre unë do të pyes domethënë që Më pyet. Po më pyet më mirë, saktë. Se ti e zënë se është tipi më të pyesur është tipi në një tre për në një. Dakor, edhe un kam plot pyetje goni, po si fillim dua të pyes për një gjë shumë të rëndësishme, do të thojë. Po publiku është shumë i interesuar. Çfarë bëhet me menaxherin dhe Nasin? Po për menaxherin? Po. Thumun. Orkestra! Orkestra! Të mdashur spektatorë, telespektatorë, ju e që në shikoni për para jush, menaxheri me famë, më të dëgjuar dhe i famshëm në Shqipëri, Greqi, Maqedoni, Turqi, Rumani, Qi, e sjellë për para jush, atë të madhin nga Lushnja, Nasi Gjimi! Gjimi! Jo! Më të rame! Ere, doja të bëja performance, ere. Qa të bëja? Performance. Hajde, këtu, hajde, hajde. Ere, pëse ma prishtë? Qa shumë performance, ere? Performance. Performance. Performance, i thonë. Performance. E, po jo, po performance. O, gone, ma ma prishtë, kam gëzime, e, vla. Qa gëzime kje? Kam dy gëzime. Na thua e gëzimin e keqë në filim? Gëzimi keqë... Shere, ka këzim të keqë? E, ma të tashë... Nëse... është dreqë... Je dreqë i poste fanë gënë e laga laga... është duhe... Qa thoi t'i për... Lare, kam dy këzime... E para kam fituar juridiken... Dhe e dyta... Sta të regoj... Po pëse s'ma të regoj? Sta të regoj... Po pëse? E kam në prizë... Mos ke vënë të nxjerrë, çka ke vënë? Ç'është kjo në prizë? E kam në prizë. Si në prizë? Po s'ta kujtoj në prizë. Ora ashtu? E. Ta! Ah, surprizë! E, në prizë, e shujtë. Po që nga speciale fare që nga. Të puza unë ti? Ha, jo, s'më puze. Ç'është kjo? Kish marrë malli të keq. Çfarë thua? Gone. O vlla. A puze në një herë jemi që jemi. Atë keq. O vlla. Po ku që gjithë kjo kohë, ka umere? Kam kërkuar këshu gjera plët. Qa thonje? Kam siel naqen. Naqen? Qa menageri ku e ke? Menageri ka ik me pushime pune. Qa thonje? Për koktene. Po kjo naqja qa është ju? Naqen e kam zbuluar vetë, është super, super, super i garantuar dhe është dhe djali gjagjaj tim. Qa thonje? Po. Pa më rëtlo njerë këshu, më rëtlo. Pësere, qa kare? Pësere? Si, qa kare? Qa ka? Ka në një gjerë? Po gjithë kërë kosë në një bukur, pëse me fanel mishë ti? Ashtë performance kjo? Gone, ashtë performance për kokë të ndë. Ashtu, e? Për kokë të ndë. Po mirë, kë naqja, do nësë, jelë është naqja në këtu? Naqja në stisë, naqja! O, jo naqja! Aha! O, jo naqja! Ja naqja që nga, ka mërdif nga vesh. Jo, jo, mos e kesh kuptën se... Naqë të rej! Qakale! Hajtu! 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 Ma më tërkëm. Nasi. Ere, Nasi, nga o gjaku e ke zjerë këtë. Rinashi, se është i turpëshëm që. Ha? Hajtë, jepi dorën gja gjigonit. Jepi dorën gja gjigonit. Ere, Nake. Qa pëm për të bërë ti, Flore? Ha? Qa pëm për të bërë? Iki. Ike. Ike nga mendja që lere se është dhejqë. Ike nga mendja që lere se është dhejqë. Ike. Ike. Si vlezër aty, e? Elash. Nake. Këndon dje? E, këndon. E? A, ta këndon shë në Balkazani të ri. A, të jepi ere. E, që nga njërësi? E, nga njërësi? Nga njërësi? Gone, rukë të mbarë, vla. A, të keqë. Ike, vlare, ike, leka me vete. Hajtu, hajtu. Po që a i thuar të hengër të morte? Disa ka rogën a e po jo? Jo. A, sumë, po s'ke që të doti. Bo, vla. Ere, mirë më bëjnë që të gjithë. Hajtu, nashi. Hajtu, nashi. Ere, nashi. Q Po pëshere në grobë ti isha unë që më zbulove ti? Pëshere ku zbuloj ti? Pëshere ku zbuloj? Pëshere ti më ke zbuluar në brej mua? Pra ndaj mërdhinja gjithë në atër në në? Hajtu, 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 hajtu. Ma me tërpra mua në ashtë i buela, këshu i thonë metropoliçan që. A po lërë poliçani më thuaj mua për që më ke thritë mua që kam lërë baktinët e une? Të kam thiru që të qëjmë karjerje në ti me para. Po pëse e smerje do të një zetar tje? Po si mbaj të kunguj do të unërë? Qështë e kunguj? Se unë ka filluar juridiken, kurse karjerë... Qa e shjo? Juridiken. E qa bëjnë ti me këte? Në tërtë. Në tërtë? E. Po pëse e se mësoje do të notin se ma tje pa tjetër dhe dje këtu e? Do të ha në që këtëri. Eshtë buala. Hajtu, hajtu.
Jo not shumë e plaqare. Po qyshe? Esh notert këshu me gjera plot. Qyshe gjera plot? Do bem notert nesër pas nesër. E që do beshti me këta? Kjo është bualar. Po nap një dyqan nesër pas nesër. E që do sheq? Po shalqeje që do sheq, bualar. Po për shkreqje. Bualar që është. Po që është shkreqje. Ma me tërpra mua nashi, hajtu, hajtu, hajtu. Nashi, lem të të prezentantoj unë këtu, hajt. Fëlle. Nash, lere se ka shumë kalabale kam zartë. Qështë ke zartë? Ere kam zartë, nashi. Po të kaftuar u të këtu, qështë pas ke zartë, hajtu, hajtu. Më kaftuar ti? Kaftuar u, në rirë u të. Po mirë, më kaftuar kjo. Fëlle e zërë edhe matra. Vre nashi, nga sa do edhim këtune? O, bëlla, ne nuk edhim tu, ne marim. Qysh marim, e? Qysh marim, e? Jare që një u mor një këngë, e? Qysh e tu marim, e? Mirë që su japim, për tu marim, e? Jo, atë kegjë, se kam cip në faqe unë, me vje kegjë, me pëndonjë unë, ja? Hajtu, hajtu, që do besh këngëtarë ti me cip të paplasur, e? Po qysh e? Po duhet plasi cip pasi unë që të besh këngëtarë. Qere qysh e ta gjithë ata që e berë këngëtarë, ja cip plasur e? Po cip plasur e qa ja? Qa thot i? Bualla, hajtu. Pa rinjë, rinjë. Hajtu, thash. Kam zorë dhe më dhe më. Ke zorë, mos ki zorë. Hajtë se do të prezentatoj. Prezentatoj. Fëllesër edhe matra. Vërnast, lem qafë për kokët edhe ka shumë kalabalek, tu më vjenë si zorë. Kallu me kalabalek. Sho se do të jape një që të veshë të vishë, kur të vishë mos dish nga të veshë. Palaco! Palaco! Qështë edhe dikta e të keqen? Qështë e thashe? Dihë unë varavingo ishte. Ma e menu në shi, po thashe, të jape një që të veshë të vishë, kur të vishë mos dish nga të veshë. Ere mire, thashe. O, po në lanja, re! Esh në lanja! Se në lanja, go tjetë me në lanja, të shkonë të vjene, nuk dinga të shkonë! Në lanja? Nuk esh në lanja? Jo, se esh në lanja. Nuk qenë ka, ku mi qenë të të vështirë? Jo, jo. Ma esh në lanja me engjere me gënjen? Në lanja, jo. Ore, qepi thash, ore, qenë! Shëndet! Thash qenëre. E shëndet paqë. Mbyllë e thash, ore. Zagar. Kum ke prurë, em qafsh, kum ke prurë? Zagar, më. Kum ke prurë? Dile thashe, zagar. Kum ke prurë? Të kam prurë në metropol, këtu e që të nxirë rati, të mora nga karbonara atje, me biografi të keqe, qenë. Shëndet. Thash qenëre. Zagar. Apo jeftohur, di gjo mua. Hajtu, hajtu. Kum ke prurë, nashtu? Të nuk je për të prurë në metropol, ti qenë. Të kam prurë në metropol, së rati të. Qështë e si jemi në Tiranë këtu ne? Po në Tiranë t'jemi e bëlla. Po që është metropol, që më ka të rëmua? Êshtë bëlla. Hajtu. Pa e një. Erdhë me gonin e. Me qinë goni, aman. Goni, thonë fu goni për të marsuar përdhër. Hajtu. Erdhë. Kaluam ne më Basort, Tirant, Laprakt, Mine Pest, Keno, Beu, Metropolt. Po pas kemë parë botë me syet keqë. Unë themë këshuti, su. Rinësh. Ejë. Po pëse ma bërë e këtere në Sibi? Qa të bërë? Po pëse nuk zëmbritën Tiranë ti muane? Pra ndaj mori aqë para i furgonit që mos i e këti shalët, jove! Hajtu, hajtu, hajtu. Sho se po më prish karjerë jenë. Ku të prish? Po më prish karjerë. Do këndosh, do këndosh. Tu se po më prish karjerë, thashër, qenë! Shëndet, apa jefto, orë. Thash qenë, are. Ere mi. Këndonash i, hajt. Këndosh. Kam zorë të nas Na që këndo? Pa më shiko njeri vrejnë të rëty nësë. Ku shëshej? Esh njeri jetë. Na që këndo se të paska ardhë dita më duket. Apo nuk këndoj, thash une. Na që do të bej varri, na që. Apo nuk këndoj e. Ore, do këndosh ti? Do këndosh? Do këndosh? Këndo? Ma që lorë? Do këndosh? Ma që lorë? Unë të gjithë, unë të laj, unë të shplaj, unë të shë. Do këndosh e që? Nësë, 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 O, pa qyre! Saka! Nga Tiran, nga Kavaja e këtis, një njëri unë, këndosash! Ma që lo me se do këndoj për kokë tënde! Për kokë tënde do këndoj! Këndo! Ja ku të mbulloj lopin! Shen, se hoqa ripin thashere! Ma i që ripin, se ben me ndire, ej! Këndo! E pa qyshtë këndoj, e thro! Pas mbaj më të lafet e të hëngër të dherit, e! Qyshtë si ma mende? E, e di u dhe shi nga druri! O të hangër dherë. Pa hane qyë. Hajtu, hajtu. Do të asem e njës, të asem e se do të hanë nërë që ka të re. Mi haqë, po u se mbaj me në prafë se pa. Nashi, si fillim do të afiloj me një këngë të vjedhur. Qyëshe, rrinje në asë për kokë të hende. Qakare? Të rjetë se kemi në gjyër, dole më në futë shpirtin gjynabe të vjedhur. Do të më rrash, më rri. Për të vjedhur s'me ke mua. A të lutëm shumë.
Po bëlla, po nuk do vjedhim shalqine, jo. Po që do vjedhim? Një kangë. Ku do vjedhim? Elfana Qadës. Ma na bëme lafe me këtë qupë, se nuk e mbajt do të drurin, unë të keqe. Ja marrë vesh me këtë, po rrë. A, je marrë vesh. Po je marrë vesh, ja vjedhim. Ashu. Nashi, këtë do të kompensoj shteti. Qyshe? Di marim kangën e, shteti di api taksaj. Në regu? Haj, po ti theme edhe një lafet, po nuk ti theme, se do të ha noqkat. Ashu, nashi. Shpet ka arë Elfana me shumë aeroplana. O, po ka lek dy njaja, ne mbetëm gjithë ditë majkomarit e të kejtë. Pra ndaj theme. Shikon, pra ndaj theme të bëjmë karjerje. E qysh ishte kjo? Shpet ka arë Elfana me shumë aeroplana. Shpet ka arë Elfana me shumë aeroplana. E manë mendë? Qysh të mbëjmë? Ash, qo se di qa bënë, po e di Albana. Po që tjetra qa është? Qo që Elfanës, po he. Edhe qo ka karjerje qo të? Ka karjerje qo, ka shumë karjerja qo. E po mire, tja vjedhim njës, nga? Tja vjedhim dhe kësaj. E regur? Shpet ka arë Elfana me shumë aeroplana. E mbëjmë? E, ka. Ash, hajta të përsisim. Shpet ka arë Elfana me shumë aeroplana. Qo se di qa bënë, po e di Albana. E ka arë Elfana me shumë aeroplana. E mbaj mendere? Qështë e mbaj mendere? E mbaj mendere? E mbaj mendere se do të thimë saze? E mbaj mendere? Ne ma dorën? Do të thimë saze? Dorën tjetër se të hengra a noqka? E, po të thimë edhe njerën, qështë e mbaj mendere? Haj! E arova. Njerën, në ashtë e arova. Edhe njerë këtë... E kujtova! Edhe njerë këtë se... E kujtova! Shpit ka ardhe Elfana me shumë aeroplana, e qo se di qa ben po e di Albana! Mos të thimë se do të thimë saze? Ma thoi njerë ti? Ere, erdi Elvana me ato shoqet e veta. Sa se se mbaj e mërë, ne ma dorën ashi. Sazet janë gatje? Tuje, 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 pola, de, de, ti poj. Tuje, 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 pola, de, de, ti poj. Tuje, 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 na kanë dalë, me s'ky, de, ti poj. Tuje, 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 na kanë dalë, me s'ky, de, ti poj. Toy, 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 toy,